Në pjesën e dytë të infomagazinës, duke parë që lajmet që sapo ndoqëm qoftë nga Gaza, por qoftë edhe nga aksidente që për ta relaksuar pak më shumë në pjesën e dytë, ne sot do të flasim me një mysafir shumë të veçantë. Është fjala për një jetë përsosur, nuk e dim nëse ekziston një jetë e tillë e përsosur. Unë kam sot të ftuar Labi Zeqirin, përshëndetje dhe faleminderit për kohën që je sot në studion e infomagazinës tonë Klan Kosova. Faleminderit për thirrjen. Atëherë, Labi, biseda që ne do të zhvillojmë në vijim ka të bëjë, juve do të mbani një seminar për një jetë të përsosur, labirinti i jetës, i quajtur, i cili është mbahet për herë të parë. Juve jeni një po ju themi se një ligjërues që në anglisht është një life coach apo një person i cili flisni për motivim, për inspirim. Fakt ekziston një jetë e përsosur që juve sot do të mbani një seminar të tillë. Po, një jetë e përsosur është vështirë me thonë që ekziston, se nuk ka asgjë të përsosur, vetëm se ka një lumturi. Faktikisht, njerëz e kuptojnë lumturinë në shumë mënyra. E kuptojnë lumturinë se sa të bojnë pare, mendojnë se aja është lumturi. Në fakt se nëse i analizon disa aspekte tjera personalitetit, edhe nëse kupton veten, sa ta kuptosh veten çfarë më mirë, je më afër lumturisë. Në bazë të librave edhe në bazë të trajnimeve që kam bërë prej trajnerëve më të mirë në botë, atë kam mësuar shumë për kelami edhe më kanë zgjedhur ata si një internship, që më thonë, për 2 vjet. Ju jeni si një person i cili mund të merren me këtë punë, apo me këtë ligjërat. Po, me këtë ligjërat. Po, kam qenë 2 vjet në trajnim derisa më kanë zgjedhur ata për me punu me ta, për me jap trajnim personal, për me ngrit veten, me ngrit prezantimin si që jep, edhe me ngrit inteligjencën emocionale dhe sociale. Që ti kur ta takosh një person me ditë që është me konë vetvetja jote më e mirë. Në fakt, ju për herë të parë po bëhet edhe në Kosovë, pse në Kosovë ju mendoni që njerëzve këtu në Kosovë u mungon kjo lumturia? Po, lumturia jo. Me pikat ase rreth, po kyqim të lumturia, por me pika tjera rreth derisa gvin tek lumturia. Po, në mënyrë si besojmë na life coaches, është që lumturia përmbehet prej 3 aspekteve. Për aspektet të shëndetit, duhet ta kesh shëndetin, për aspektet të pasurisë, edhe për aspektet të dashurisë. Dashuri do të thonë për dashuri familjes, e partner. Pasurisë do të thonë vetëm para, mund të thonë resurset, statusin në shoqëri të gjitha, edhe shëndeti. Tash nëse një prej këtyre aspekteve, një prej këtyre 3 aspekteve nuk është në një gjendje të shëndosh, kam i efektu këto tjerat. Kam i avhumb, dhe më kam i prish këto 2 tjerat. E për një person me qenë i lumtur do të më pas këtu në një nivel të mirë, të më thonë, të 3 aspektet. E këtu mundet njëri me zhvillu, tu e përmirësu vetën, tu e zhvillu vetën, me kuptu mas pari vetën, me kuptu nevojat personale, me kuptu se çka të shtyn, çka të qosh ti mëngjes, për çka qosh që shkon punë, a ki një qëllim në jetë ajo. Shumica njerëzve harrojnë, mi thonë pse qosh me shkon punë, nuk e dim pse. Nuk e din që çfarë qëllimi kanë. E pa pas një qëllim nuk e din. Sikur një anije që niset në një oqean, e ka një cak dikun. Tash nëse të nis një anije, pa aq i cakun, aja veç ka më fundosur, ose ka më shku me një ishull dikun që me mundesh me një ishuj. Dhe më thonë, nuk ka me mriku në cak. Nëse ja cakun vetës, ligji natyrës është që keme mri atje, 99.9%. Nëse ti hyp një vetur tash e thu, po du me shku në Gjilan. Edhe ki qitë cakun vetët, edhe aty keme mri. 99.9%. Tash. Pse gjithë kjo bindje? Nuk e dim. Unë nuk e dim nëse 99.9% do të arrish në Gjilan. Pse gjithë kjo bindje? Sepse është besimi. Tash, në ku? Besimi në vetvete që ti kemi mri. Dhe më thonë që se ti beson në vetvete që kemi mri diçka, kemi mri që aty. Ju kush mendoni se ka krijuar njeriun? Më falë? Kush mendoni se ka krijuar njeriun? Për besim, kur të foli për besim, njerëz e keq kuptojnë këtë, se nuk foli për besim fetar. Unë foli për besim në vetveten, thonë. Po, besim në vetvete, jo besim fetar. Besim fetar normal, se unë jam besues i Zotit, sikur shumica në Kosovë. Ashtu i takoj fesë muslimane.
në këtë aspekt kur unë trajnoj edhe që kam mësu vetë, këto janë aspektet shkencore të vetës, se qysh me mbri vetën me një nivel që ti kur shkesh me një intervistë pune, me di se qysh mu vesh, me di se qysh me fol, me di se qysh me reagu dhe me prezentu vetën mas mire që ti me prezentu. Këtu përfshin, është një disiplinë që përfshin sociologji, psikologji? Po, kjo përfshin çdo send, përfshin sociologjin, psikologjin, shëndetin, të folunit, se na trajnojmë për të folunit, që është me fol prej barkut, ndërsa me fol prej me një aspekt që me pas që është me përdor entuziazmin, që është me përdor shikimin në sy, që është me fol me dorë ashtu adin, se këtu e vrej shpesh, shumë njerëz kanë nuk do të thonë ne këtu në Kosovë ka mungesë njerëzit se nuk dinë se të flitet me dorë? Jo krejt, po unë e vrej shumë. Sa ardhë vi këtu në pushime e vrej që njerëz i kanë disa habite që janë jo vullnetare, që nuk e dinë se e bojnë. Për shembull, fol me dikon të hap dorën dhe nuk këshyr në sy. A është me një mënyrë është një farë disrespekti. Është mirë. Labe megjithatë mund të ketë edhe nga njerëzit të cilët mund të mos jenë emocionalisht mirë. Në Kosovë ka probleme, njerëzit kanë mungesë pune, mungesë parash. Po. Mund të këto reflektojnë dhe këto? Po, a kuptohet. Edhe kjo është një area cila unë do të foli sot për arenë e inteligjencës emocionale. Janë disa taktika që ti mundesh me ngrit vetëm, mundesh me ngrit qëndrimin tënd emocional, të ndjenjave që mund ndi më mirë, me pas një shpresë. Tash nëse ta bëj një pyetje për shembull, a ke qenë herë me një pozitë kur ti ke thonë nuk bes ti pse buna atë punë që e buna? Kemi qenë ndoshta me 10 herë. Po, ashtu, edhe unë. Po ke qenë garant që ke qenë edhe me një pozitë tjetër kur e thonë çat punë që buna, unë e kam bë. Ashtu abdhen, që je krenar për qatë punë. E kjo vjen prej në anglisht që thjet state of mind. Jënë momenti kur ti ndihesh qashimi për vetë që ndihesh i pandalshëm. Edhe momenti kur duket që këtë botat ka hymë i kry. Nëse je në gjendje mi kuptu se pe çkafit po vjen që e farë ndjen, ti je në gjendje bëvake edhe me kontrollu që ndjen. Sa unë e kuptoj që njerëz kanë probleme, edhe unë kam probleme. Edhe nuk mund gjithmonë me kanë shumë i kënaqur kur të foli me dikon ose krejt. Po më rëndësishme me ditë me kuptu se çfarë impresioni jetë e lon, çfarë përshtypje jetë e lon në një person. Se nëse jetë të shkon për një punë, me hin punë dikon, ai ka pesë shumë të madhe, se në çfarë ndjenje ti jepsh atij e punëdhënësit, ka me caktuar ka më të marrë punë ajo. Tash nuk të me folti me çdo person ashtu, po me ditë se shumë me prezantu vetëm në mënyrën më perfekte që mundesh. Se na në jetë si ta takojmë një person të ri, gjithmonë jemi të shit vetëm, një shit personal të mundu me kallëzu vetëm më të mirë. Nëse fokusohesh, mundesh me ndresh këtë. Mundesh me përmirësu veten, mundesh me përmirësu prezantimin ton edhe çfarë ndjenja jep njerëzve të tjerë. Ju ka rastis që të shëdisni edhe në shumë vende të botës. Po. Dhe si ishin ata popujt e tjerë në krahasim tashmë me Kosovën, sepse profesionali ka bërë të tillë që të lëvizni gjithandej. Po, unë punoj për një kompani që e kanë përdorur shkencën për me deshifru interakcionin e njerëzve se si më bën mini njerëz. Edhe kjo është kompani shumë e madhe për të cilën they headhunted me për me punu për ta, edhe tash më çojnë për këtë botën për me dhënë seminare. Një herë në vit më çojnë në Las Vegas, ku mbahet një seminar për njerëz për këtë botës vinë. Kemi klienta prej njerëzve që janë normal që punojnë me një qendër financiare, deri te ata që janë shumë nalë sikur një këshilltar të Pentagonit. Kemi njerëz për këtë bazave, për këtë pjesëve të botës që vinë, për këtë pjesëve të karrierave që vinë për me përmirësu people skills, për me përmirësu dhe më thonë aftësitë e tyre njerëzore, se qysh me loni përshtypje të mirë edhe qysh me mujt me komuniku atë që me ndonë tim në mënyrën më të mirë. A ke arrit ta kuptosh, për shembull fjala vjen, keni patur dhe njerëz nga profileve të ndryshme, pse u mungon atyve nëse kanë shëndetin, nëse kanë paran, pse u mungon këto aftësi që ju përmendni? Po, kjo është një vërtet shumë e ndërrundë që edhe ju keni mund me vreqe edhe në shtetet huaja edhe në Kosovë. Gjithkohë janë disa për njerëzve që disa për fëmijëve që i kanë të gjitha, kanë pasuri, kanë çka do që shumë njerëz tjerë nuk i kanë, edhe apet nuk janë të lumtur. Se njeriu është, na besojmë që njeriu është kriju për një mënyrë që të vetë zhvillohet edhe të kontribon jashtë vetës. Domethënë janë
6 nevoja kryesore të njeriut, që janë universale për çdo kon. Unë besoj që janë universale për çdo kon. Tu fillu prej nevojës parë, që është nevoja e sigurimit. Neve na vjen sigurimi, pas kulmi kry, me pas ushqim me hangër. Tash nevoja dytë është nevoja e ndryshimit. Unë po mundam mi përkthy shqip tash, e kam pak probleme për këtë shqip, se në anglisht kanë kuptim pak më thjesht. Ndryshimi, ne kemi qef me shkojmë kinema me një film, ose dalim shopping center, ose diçka që me pa, çdo ditë kemi qef me bëj diçka ndryshe, se me e kemi çat nevojë për ndryshim. Nuk mundam me net në shtëpi, nuk mundam me bëj një jetë stand gjithmonë. Ambienti është na ka trajnuar neve për me progres, me ecë përpara, me bën ndryshime. Tash nevoja tretë është nevoja e dallimit, significance. Dallimi që na mbu dallu. Për çfarë është njerëz që mundon me mërrit çet nevojë me mënyrë të bë pasunit madhe, ose të bë famë madhe, ose të bë krim. Tash këtë ata janë të mundu me arrit çat nevojë. Nevoja dallimit që mund dallu. Domethënë ja bleni kerr tepër të shtrejtë për diçka që me këshyr njerëz që mund ishte significant. Tash, Labe, megjithatë ne në Kosovë, nuk jemi edhe optimist. Jemi ndër popullin më optimist, pavarësisht se ka kushte apo s'ka, ne kur është fjala për qenë pak në një rati familjare, ne kemi në krahasim me Europën perëndimore, e cila vazhdimisht jep projekte, jep para, se si familjet në Europë të planifikojnë familjen, të jenë të lumtur me familjet e vete, të mbajnë farefisnin lidhjet farefisnore mes vete, ndërkohë ne në Kosovë, kjo neve nuk na vjen para. Ne kemi këtë. Jo, atë që deshta me thonë, domethënë paraja nuk është krejt çka është lumturia. Mund me qenë një shtet si Kosova, edhe me shkuën për shembull e kam bërë një test që në Bangladesh kanë qenë një përqindje në për 2 qytetet, Bangladesh kanë qenë përqindja më e lumtur se sa me një përqindje të qyteteve në Londër, në Angli. E kjo vetë e tregon që lumturia nuk përmbëhet vetëm për parave, vetëm për kushteve, po prej ndjenjave, edhe prej qëllimeve, edhe prej ambientet që jeton. E në varë sa i mundesh me mërrit çdo nevojë. Unë mund për shembull mendova fola dete nevoja e tretë. Nevoja e tretë që është për dallim. Nevoja e katërt janë 6 krejt. Çdo 4 nevojat e para dahen thirrën nevojat e personalitetit. Nevoja e katërt është nevoja për dashuri. Dashuri në familje, dashuri me partner. Domethënë këto nevoja deri te nevoja për njëshe deri në 4 njerëz i mërrin dyshysh. Ja shkojnë, bojnë qesin tatuja në për këtë trupin që me mund mu dallu. Ja janë ata sikur që nuk dojnë, veç e kanë kulmi krye dhe rrinë, domethënë janë të kënaqur që ashtu, apo ki njerëz që kanë qef ndryshime, që dojnë me mërri me shku në kulm të Himalajës e me mërri qatë nevojë. Kur gjatë udhëtimeve tuaja, për cilët popull kanë pasur më shumë nevojë për këtë seminar? Këta që janë këtej nga lindja apo këtej nga perëndimi? Është ironi se kush ka patur nevojë edhe kush ka dashur me mësu janë 2 ndryshime. Nevojë besoj që lindja ka shumë nevojë, po edhe perëndimi, pak që njëri, po klientat më shumë i madh prej perëndimit. Klientat i kemi australian, amerikan, zvicran, gjerman, edhe zakonisht njerëz që janë shumë suksesshëm. Nuk janë njerëz që kanë probleme. Janë njerëz që kanë mërrin në sukses shumë në një arret jetës, tash dojnë me balancu jetën sociale. Për shembull, një CEO një kompanie kam rri ashtu me kriju një kompani, po ai nuk ka aftësitë sociale që të një personi si me thonë që punon në marketing ose diçka. E ata duan me bashku këto që me ditë mu sjell sa më mirë me familje, me largu problemet familjare. Se një person mund me kon shumë i famshëm, po mund me pas probleme familjare, probleme në dashuri, probleme me shëndet. E këto janë sende që ata nuk qelen shumë. E në perëndim, njerëzit pak më vetëdijshëm për vete edhe qelen ma shumë për vetën edhe thonë, unë kam qëtë problem, po du me më të regu. Unë kam klienta që ka njëherë fascinona dhe fascinona prej sukseseve të në. Prej Google, kam njës që vinë prej Google, kam njës për Pentagon, kam njës që vinë prej shërbimeve sekrete të shteteve, po vinë për një lami specifike që do më mësu për meje. E unë habitam, kur do më mësu për meje, po unë faktisht unë kam diçka mbi dhona të në, po ata kanë shumë më dhënë mu, e kanë njërë unë mësoj edhe për të në. Megjithatë shpreh sa do të jetojmë, sa do të rrojmë dhe do të mësojmë, deri në fund jetës ne jemi këtu për të mësuar. Ju falenderoj shumë për kohën dhe prezencën tuaj. Labirinti i jetës, një seminar për një jetë të përsosur i quajtur që do të mbahet për herë të parë, do të jetë sonte drejt për drejt
do të ndiqni drejt për drejt me njerëzit në Prishtinë në orën? Në orën 19 deri në 21:30 në amfiteatrin e ASK-s, në Pallatin e Rinisë. Faleminderit shumë të njerë, suksese më tepër në punën tuaj. Faleminderit shumë. Dhe ne do shpresojmë që do të arrijmë një jetë të përsosur, të paktën ne duhet të bëjmë përpjekje. Ajo rrjedh nuk na pyet neve. Ajo nuk na pyet neve, por ne duhet të bëjmë përpjekje. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë. Zonja Zotëri, do të ritakohemi nesër. Paqit dhe ju një përpjekje sa më të mirë për gjithë për një jetë përsosur. Mirupafshim.